Në Akademin Solemne me rastin e ditës së pavarësisë, presidenti Gjorgji Ivanov u përqendrua edhe në zgjedhjet e parakoshme parlamentare që do të mbahen më 11 dhjetor. Porositi se nuk është e rëndësishme se kush do të fitojë më së shumti vota dhe kush do të qeverisë në zgjedhjet e ardhshme, por siç tha është e rëndësishme se si do të kalojë procesi parazgjedhor dhe ai zgjedhor dhe nëse do të respektohet vullneti i qytetarëve, jo vetëm nga fituesi, por edhe nga imposhturi. Këto zgjedhje janë një mundësi për të përfunduar këtë faqe të hidhur me përplot pasiguri dhe ta kthem një faqe të re. Qeveria e re do të ketë detyra të mëdha në më shumë fusha, tha Ivanov. Në kushtet e integrimeve të bllokuara europiane dhe euroatlantike, sipas presidentit të Maqedonisë, është e domosdoshme që Maqedonia të bëjë kthesë strategjike drejt brendësisë, gjithsesi riformojë dhe zhvillojë institucionet. Sipas presidentit të Maqedonisë, me shpalljen e pavarësisë, Republika e Maqedonisë ka prishur shumë plane, duke u bërë përjashtim prej shumë rregullave, me çka nga ana tjetër ka filluar lufta për njohjen ndërkombëtare, vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, antarësimin në organizatat ndërkombëtare. Nga fillimi i pavarësisë, tha ai, shohim se si dikush vazhdimisht po përpiqet të fshijë emrin ton. Ndërsa duke e fshirë emrin Maqedonia, vlerësoi Ivanov, dikush sikur vazhdimisht po përpiqet të na i kontestojë të gjitha aspektet e identitetit ton, edhe identitetin etnik, edhe gjuhësor, edhe kulturor, por edhe politik e qytetar. Ideja për liri shtoi ai pati fuqi ta transformoi shoqërinë ton, NATO ofroi siguri, ndërsa Bashkimi Evropian ofroi sukses dhe mirëqenie. Prandaj, tha Ivanov, arritëm pëlqim për qëllimet tona strategjike, antarësimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Prandaj u angazhuam për liberalizimin e ekonomisë, pluralizmin e politikës dhe evropianizmin e shoqërisë, dhe ishim të palëkundur në realizimin e qëllimeve tona strategjike.